50% e parlamentit me gradë deputete. Ky është ndryshimi në kodin zgjedhor që pritet të miratohet nga qeveria deri në muajin korrik. Sipas shkrimit të botuar në shqiptaria.com, qeveria kërkon të rrisë femrat në parlament duke ndryshuar kodin zgjedhor. Nga amendamentet e propozuara nga qeveria 50% e kuvendit duhet të përbëhet nga femra dhe 50% nga meshkuj në varsi të rezultatit. Në përmjet një amendamentit të veçan kërkohë që në lisat e deputetve, një në shdo kandidati për gazë gjinjës tjetër, pra lisat të vjoj një mashkull një femër ose e kundërta. Në planin e veprimit të qeveris për përmbushin e 5 rekomandimeve për integrimin e vendit në bashkimin e Europian, përsa këtojtë se në kodin zjedhor do të bëhen disa amendamente, qeveria ka kodë dheri në muajnë korik për të miratuar këto ndryshime në kodin zjedhor, pasi në filim të gushtit në bjullet sesioni parlamentar. Ndryshime të kërkuara kanë të bënd me ashpërsimin e gjobave ndaj subjekteve politike që nuk respektojnë kriterin gjinor në lisat e kandidatve.